بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Gjuha arabe është një gjuhë e huaj për ne. Dhe nëse ne do ta shikojmë një fjali, atëherë do të na duket sikur e gjitha është një fjalë e vetme. Prandaj do të tregojmë disa gjëra të vogla, praktike, si ta dallojmë ne dhe fillimin dhe fundin e fjalës. Do të thonë ku fillon dhe ku mbaron një fjalë, në mënyrë që të na lehtësoj neve dallimin dhe leximin e tyre. Një nga shenjat është hemzeja ndërlidhëse. Hemzeja ndërlidhëse gjithmonë vendoset në fillim të fjalës. Në fillim të fjalës. Pra, sa herë që ti shikon një hemze ndërlidhëse, dije se ka filluar një fjalë e re. Elhamdu. Ose mund ta gjesh të bashkuar billahi. Mirë po, këtu kemi hemzë ndërlidhëse, e cila nënkupton se këtu është fjala bëja, duke qenë se nuk shkruhet e vetme, atëherë është bashkuar me hemzë ndërlidhëse. Si shkrim? Po jo se bëja është fillimi i fjalës, pra bëja është në vete dhe Allah është në vete. Themi billahi. Kjo një. Shikojmë një elif i cili ka sukun. Në pjesën e përgjithshme të fjalëve, janë disa fjalë të rralla, të pakta, që ndryshon ky rregull, por se në rre si e përgjithshme, do ta gjejmë këtë elif me sukun të shkruhet në fund të fjalës. Në fund të fjalës. Themi, amenu wa amilu. Pra, mbaroj fjala. Mbaroj fjala. Po mbaroj fjala, natyrisht do të filloj një fjalë e re. Amenu wa amilu. Një shenjë tjetër është tenuimi. Thamë që tenuimi gjithmonë shkruhet në fund të fjalës. Nuk do e gjesh as në fillim, as në mes të fjalës. Gjithmonë do e gjesh në fund të fjalës. Themi, adhabun adhim. Pra, tenuim, tenuim. Këtu mbaroj fjala. Këtu mbaroj fjala. Një shenjë tjetër është shkronja ta dhe shkronja ha. Shkronja ta e rumbullakët, të ja rumbullakët, ose hëja, atëhere kjo nënkupton që mbaroj fjala të shkruara në këtë fund, në këtë form. Lejleten, se fihe nef se. Pra, tëja, kur vjen e rumbullakët në formën, si kur se shkruet edhe shkronja hë, atëhere nënkupton që fjala në këtë rast mbaroj. Pra shkruhet në fund të fjalës kjo lloj t-je. Kemi shkronja j ose elifi zjatës i shkruar në këtë formë që gjithmonë shkruhet në fund të fjalës, gjithmonë shkruhet në fund të fjalës. Fa amma man a'ta wattaqa. A'ta wattaqa. Shikojmë elifin zjatës i cili shkruhet në formën e jës, gjithmonë vjen në fund të fjalës. Ta kemi parasysh. Dhe një rregull i fundit i përgjithshëm, rregull i fundit i përgjithshëm, nëse kemi dy shkronja të cilat në shkrimin normal mund të bashkohen, mirë po gjejmë të ndara nga njëra tjetra, atëherë nënkuptojnë që kemi dy fjalë të ndryshme. Për shembull, men, lem. Nuni mund të bashkohet me lamin. Nun, lam. Mund të bashkohen. Mirë po, në rastin konkret, nuni është veç dhe lami veç. Pra sa herë që shikon dy gërma të cilat mund të bashkohen, mirë po në rasin konkret nuk janë bashkuar me njëra tjetrën, atëhere kjo nënkupton që janë dy fjalë të ndryshme ka njëra tjetra. Për shembull,
Nëse shikojmë neve shkronjën, kemi shkronjën ba dhe shkronjën lam. Shikojmë që mund të bashkohen me njëra tjetrën. Mirë po vjen një fjalë në të cilën bëja veç dhe lami veç. Pra nuk janë bashkuar, a këtëre nën kupton, që bëja është në një fjalë në vete dhe lami është në një fjalë tjetër në vete. Të janë regullat të përgjishme, të cilat do të nabëjnë neve, do të nalehcojnë dalimin e fjalëve nga njëra tjetra, walhamdulillahi rabbil alamin.